Takimin me përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës, atyre që janë me listën serbe, po e mban në Rashk. Vetëm disa kilometra larg kufirit me Kosovën, presidenti Serbis Aleksandar Vučić po udhëheq tubimin që mbahet në një qendër kulturore. Me unanimitet sollën 5 përfundime. Bashkimit Evropian i kërkohet reagim urgjent ndaj autoriteteve kosovare për t'ju mundësuar, siç thonë, lëvizjen e lirë personave që mbajnë vetura me targa KM. Nëse kjo nuk ndodh, Vučić paralajmëron masat të ashpra politike ndaj Kosovës. Veliki problem së tablicama, mi smo prosledili juče. Ne dje në Bruxelles kemi dërguar propozimin ton të fundit rreth targave që është më shumë se kompromis nga ona jonë. Nëse këtë nuk e pranojnë, unë s'mund them se do ketë reciprocitet, sepse në statusin politik e juridik nuk jemi të njëjtë as që mund të jemi, por do të aplikoj masat të cilat do të bëjnë përgjigjet e fortë dhe domethënse, asaj pale që është shfrytëzon forcën dhe aparatin represiv, që të maltretoj qytetarët tanë, pikë së pari në veri të Kosovës. E sa për kthimin e serbëve në institucionet kosovare në veri të Republikës, ku dha ndërheqje para 5 muajve, Vučić thotë se ajo ndodh kur krijohet asociacioni. Pas këtij veprimi, sipas tij, lista serbe që do bojkotojë zgjedhjet e 23 aprillit mund të marrë pjesë në votime. Kurti na tome insistira zato što će onda da kaže Kurti në këtë insiston, sepse pastaj thot se ata dëshën të themelojnë bashkësinë e komunave serbe, por Mitrovica, Zveçani, Leposavici, Zubin Potoku nuk janë me komuna serbe dhe nuk duan të hynë në asociacion. Nga tubimi ku morën fjallën disa përfaqësues politik serb nga Kosova, u kërkua dhe tërheqja e njësive speciale kosovare nga veriu. Kryefolësi këto shumë tha si kjo kërkesë do tjetë e pasuksesshme, e përsëriti se nuk do lejoj atë që e quan për ndjekje në serbëve nga Kosova. Sërish ju kthye zgjedhjeve të 23 aprillit. Biçë vam Kurti, gradonačelnik Severne Mitrovice i nema tu... S'keni qka, Kurtin do t'a keni kryetar të komunës në Mitrovicë. Në fund të fundit, mirë është që gjërat të jenë të dukshme dhe që askënd në mos ta mashtrojnë e të mos aktrojnë e të thonë sa ata janë shteti më demokratik. Në nëmoj, ata janë shteti më demokratik në Evropën juglindore, ku për tri të ngjere të mëdha e dy të vogla tentohet të vritet njeri ju. Takimi tre orësh i Rashkës nxori edhe vendimin për ndarjen e 28 milion eurove shtesë në përkrahje të serbëve të Kosovës nga qeveria e Beogradit.